Lavas, nëmër tem, nëmër krejt aty në që kanë donë parët I kam qelë sa të shpi sare për juve, sa? Faleminderit shumë. Për neve është një ditë e veçantë. Qashtë. KOBA është njeri më I dashur në komunë Sohareqes për gjithë, edhe për neve, për jetimet e Ballkanit. Jem krenar që u bëm shkaktar me a regullu strehimin. E kemi vete kryetarin e komunës Sohareqes, Bali Muharremaj, edhe pronarin e ekipit që KOBA e dënë ma sumëtje dhe tifozi më I mirë, ekipit futbolit Ballkanit Arsim Kabashin. Kryetar, unë e kam një mendim që të tretë bashkë për kapim Chelsea-n. Arsim, edhe për epim KOBA-s. Hajde, bismillah. KOBA merë Chelsea-n. Çile derën. Faleminderit shumë se na keni mbrojt mirë, shumë jemi të kënaqur. Po, shumë jemi të dhur. Ja, po ulëm një herë për këshyrën ambientin. KOBA, a mund jemi pa dhomën tonë ajo? Hajde, hajde që na të dhomë ajo të. Ta këshyrë që në pjesë ka zxedhe. Allah, kërë ka zxedhe. A u që kjo? Bujar, këmejna, hej. Masha Allah. Gjyra, ma ka ka? Po. Edhe në vesën e ka vesh, jo ja? Po, ma itën e ka vesh. Po, Ku ki me fjeti? Aktuatje. Okay. A u mirë? Bravo. Kryetar, ne nuk po e bojmë video të zakont, jemi këtu tash në dhomë të KOBA-s. Aja që ka deshta me të vetë është marrë iniciativë dhe ka qenë gëzimi madhë për gjithë në bashkëpunim me komunën, në bashkëpunim me Cima Construction edhe Gjavit Krasniq. KOBA u bo me shpi si pëndi jeni sot? Valaj, kër është bo KOBA me shpi, më doke që ka I shtetarë të komunës të randës kanë shpia. Unë është për I rasin një publike me falendru shëqapën, po me falendru donatorët që kemë të prezent Arsim Kabashin, edhe Gjavitit që kanë dhënë mjetë, vitin e kalumë për të shpija, kështu që mos e që vë KOBA me shpi, besoj që asnjë familje në komunës së Rekës nuk kemë milion pas të. Unë është për I rasin një publike me falendru edhe shëqapën e timat të Ballkanit Halilin, po edhe gjithë donatorët që nuk janë të ndonë komunës së Rekës, edhe për ndajtë shumë për gjithë, dhe për neve se dhe është një ditë në rasi, se KOBA I gjithë. Nuk pa do vinë të KOBA, përndaj shumë. Arsim përmbej të pitejë e të një publike për përndime që të dhonë vazhdim e shkullu në sore, kësë po edhe shumë dënatorë tjerë. Pra me neve dhe pranari I ekipit futbolis, po thëmë Cima Construction, sepse në gjyra sot simbolizën futbolin e Suharekës e në veçan ti ekipin të ujë Arsim. Tifozi me I flakt I ekipit futbolit u bo me shtëpi. Po, mashallah. Faleminderit gjithmonë për juve, kryetarit, edhe gjithë donatorëve, për titin e shumë gëzumë se ku pasot po vendohet në shpinë e rejtë, edhe kuroni gëzumë kënë e gjithë jemë gëzumë, për ndirë gjithë qytetarëve për kujtijet e këtë mojë. Halavas, qështë e? Mirë. Qështë të dokë shpia? Mirë bëllë, shumë mirë, faleminerë të ju, shumë që I në dhatë mundësijë në në mërë shka që mirë, shumë jemë e knashtë, shumë faleminerë. A u gëzu kuba? Po, vëlla bëllë, e gëzu, jemi gëzu një haqëto. Për publikun, shumë. Për juve që shifni këtë video, këto e në pamjet e vizitës tonë të parë. Po, pa jetuar në të të dedikojnë. Mija. A mërë në I pensionëtë? Po, po. Ndimë sociale? E, veç pensionë nështë, po që qita. Veç pensionë? Veç pensionë. A po mundi mi adalë me një pensionë? Jo, vëda, mi adalë me shtë. Të dhe veta, keni jetu qëtu? Qëtu, qëtu, të dhe veta qëtu, qëtu, të dhe veta. Ta shku jemi? Ta shku jemi në banjës djavën, keni shku, të dhe veta. Dhe të nëjtë? Po, dhe të nëjtë. A është gëzim për ti me pashtë? Bërë, bërë, bërë. Minë, shpjetaj. Faleminerës të krejtëve. Shka jenë të... Për njërë që jenë të punu, faleminerës të krejtëve. Se... Gëzim, bërë. Për konë kimu gëzumë ma te për ljuk? Bërë, bërë, bërë.
me pa qëtë shpi pak që shdohet, edhe me jetu pak ma mirë, që shtu. Ai që në ka punë neve këtu edhe vendimi që është marrë mirë, bo juve me shpi është KOBA. Po, faleminderit. Edhe për juve, për krejtë, faleminderit. Tash, ambienti këtë i shumë një shumë, faleminderit është për juve shumë. KOBA për haj! Fjallën e KOBA. Ate. Egzosh, për haj. Ate. A mundesh me thonë dy fjallë? Po, dhe përgjithë të rapinë, dhe përgjithë të këtërojt, dhe bërgjithë të këtërojt. Edhe dhe të vjetë të tane, dhe këtërojt, përgjithë të tërojt, dhe të ato. Edhe dhe të vjetë të fërët të përmët, rapë, tane, Kësaj dite KOBA i Suharekës u bom me shtëpi të re. Falimderit kryetar, falimderit Arsim, falimderit Gjavet, falimderit tifost e Ballkanit Gjebrailat. Zoti ju shpërbleft të gjithë shqiptarve ku dëshenë, nashjemi në gëzimin e familjes tjetër.